A jeni luftëtar të Ramushit? Po, shkoni. Po ata nuk e di çfarë ishin. Edhe sot unë nuk e di çfarë kanë qenë. Bile e kujtoj si tani një telefonat në fundit të Fatmirit në 9:30 të darkës, kur morin telefon tha, "General, tha si të veprojmë? Në Mabini ishin atë kohë. Si të veprojmë tha, të zbatojmë urdhrin tonë apo të bëhemi të pasur? Se si duket dikush në Karagjoc. Ju premtoj para, sa doni që të na lëshoni të shkojmë. Po pse duhet kërkonin para, do të paguanin para ata për të shkuar? Kur mund të shkonin shumë mirë, të rreshtoheshin në oborr të Ramushi edhe të shkonin armë brenda orës. A jeni luftëtar të Ramushit? Po, shkoni. Po ata nuk e di çfarë ishin. Edhe sot unë nuk e di çfarë kanë qenë ata. Dhe sot nuk e di çfarë synimi kanë pas. U detyrova unë atëherë të urdhëroj që ata duhet vinë nga Kukësi. I vetmi vend kalim për Kosovë ishte Morina, Kukës. S'kishte vend kalime të tjera, të ligjshme, në atë kohë. I kthyem mbrapsht për gjithë natën, erdhën në Kukës. Edhe janë hytë të armatosur. Jo, hytë në Morinë. Po. Në Morinë i armatosi Gjermani, se Gjermani ishte shtet.